Një vit më parë dhuna në veri ishte në qendër të vëmendjes. Të paknaqur me kryetarët e ri shqiptar, protestuesit e dhunë shumë serb në Zveçan më 29 maj të 2023-ës, penguan që i sapo zgjedhuri Ilir Peci të futet në komunë dhe të ushtroj funksionin e ti. Për këtë, ata nuk zgjodhën mjete dhe eskaluan situatën, duke djegur veturat e policisë, duke lënduar jo pak pjestar të këforit. Pikrisht në këtë vend, një vit më parë, protestuesit e dhunë shumë serb sulmuan me mjete të forta dhe me shok bomba pjestarët e këforit, nga të cilët 93 mbetën të lënduar, disa prej të cilëve mbetën edhe me lëndime më të rënda. Për pjesëtarët e lënduar të mërkurën u deklaruan edhe nga këfori, ku përmes një komunikate, Gjenerali Oskan Ullutash tha se sulmet kanë qenë të paprovokuara dhe të papranueshme. Sot ne nderojmë shërbimin dhe sakrificën e kolegëve tonë, të cilët vonë rrezik jetën e tyre për të kryer detyrat e tyre për të gjitha komunitetet në Kosovë, në përputhje me misionin tonë që del nga mandati i Kombeve të Bashkuara, kuraj atyre ndihmën e stabilizimin e situatës në atë zonë dhe parandaloi përshkallëzimin e mëtejm të dhunës. Një vit pas, situata është krejtësisht ndryshe, e dhunshme jo, por vazhdon të mbetet e brisht. Qarkullimi në atë zonë tashmë është më i sigurt dhe kryetari Ilir Peci funksionin e ushtron brenda objektit komunal, në të cilin ka kohë që valon flamuri i Kosovës. Kontribuesi kryesor në këtë stabilizim të situatës është policia e Kosovës, nga e cila thonë se nga atëherë situata ka ndryshuar katërcepërisht. Kemi më shumë raste të paracitura tashmë në polici, në tre mujurin e partë të ti viti, sësa në tre mujurin e partë të viti 2022, ko shumica e policëve këtu kanë qenë Kosovarë, mirë po përkatësisit një kjeseve, mirë po ka dhe punë për të bo, punë tjerë. Do me thonë, na kërkojmë që me pas edhe institucionet e tjera shtërirjen maksimale në veri. Por si pas gazetarit serb Branislav Kërstiç, situata në atë pjesë ka ndryshuar vetëm në letër, me që tensioni brenda serbëve atje është ende prezent. Tash e kemi një ndokët krizë sociale, ku njerëz janë në një rrugëqore, pa asnjë rekomandim serioze nga Beogradi. Që do me thonë, njerëz janë në pozitën në bazë mujore ose dyherë mujë në shku në Serbi, në tërheqë parat e vetë nga gjirologoria. Për eskalimin e situatës vitin e kaluar në veri, Kosova ka bërë fajtore shtetin serb. Me gjithat për këtë, Kosova u ndëshkua me masa nga Bashkimi Evropian, të cilët shkak kyç për eskalimi shojnë veprimet e pakoordinuara me aleatët nga ana e qeverisë së Kosovës në atë pjesë të vendit. E kur jemi tek veriu, 10 ditë pas mbylljes së 6 njësive të bankës postare kursimore, policia